shkruan me robaze. Reagimi I parë që kam pushur inboxin tim sapo publikova foton, është ilustrimi I parë I enverizmit, përveç gjuhës agresive dhe ofenduese, e cila është gjuamtare e foltores, të gjithë në një zë thonë shumë mirë ka bërë që ka dalë me enverogjën, ose shumë mirë që ka ishën miki familjes enverogjës, plas nga inati, nëse trahtojmë, apo me berishën deri në fund. Ky reagim, që në fakt është shumë argëtues, tregon qartësinë e deklaratës ambasadores së SHBA, Jurikim, disa muaj më parë, kur pas një takimi me Lulzim Bashën, tha se demokratët nuk janë të detyruar të hanë barë për shkak të një njeriu. Edhe pse Berisha u përpoq të ja deformonte thelbin e deklaratës, duke paraqitur sikur tha, demokratët do hanë barë se kështu do SHBA, reagimi I demokratëve ndaj fotos e enverogjës me Zali Berishën është ilustrimi I qartë që brenda Partisë Demokratike ekziston enverizmi origjinal I kohës së enverogjës, ku përballë armikut të gjithë ishin gati të hanin edhe barë e mos të dorëzoheshin. Në verë, kur e deklaroi ambasadorja, ne nuk e dinim që armiku ishte Lulzim Basha, por tani që jemi të qartë. Deklarata e ambasadores duket si profetike. Do të thënë, ajo ka qenë më e qartë për enverizmin brenda PD-së së të tjerët, pasi preku pikërisht nervin kryesor të tyre, atë që prej dje në darkë Berishistët po e demonstrojnë çdo minutë me syt nga fotografia e Sali Berishës me enverogjën. Reagimi I dytë është ai I demokratëve që nuk janë me Sali Berishën. Kjo është një shumicë e heshtur, shumë e madhe, që pak vetë I identifikojnë. Janë aq shumë dhe aq të mllëfosur që u kanë mbetur një enverist në derë, sapo plasin që nuk flasin dot dhe më shkruajnë mua në inbox. Si një eksperiment social I kësaj, do të mjaftonte provokimi një deputeti enverist të Partisë Socialiste, Pujarçela, I cili postoi në grupin e deputetëve të Komisionit të Integrimit foton e Berishës me enverogjën. Deputetja e foltores Albana Vokshi reagoi elebetitur duke thënë: "Wow, wow, shiko çfarë poston ky." Do me thënë në logjikën e një enveriste jetë re, nuk është trup që Sali Berisha është një enverist I vjetër dhe shërbëtori I odave të enverogjës, por për të, është trup fakti që dikush guxon dhe boton foton e tij. Në idolatrinë që ajo ka krijuar për Sali Berishën, ajo është e çuditur si mund të preket figura e Sali Berishës duke ndarë foton e tij me enverogjën. Do me thënë, paprekshmëria ndaj Sali Berishës në mendjen e saj është në nivelin që ka qenë paprekshmëria për enverogjën në kohën e Saliut të parë, kurse deputetët e tjerë të PD-s që nuk janë pro Berishës, ka reaguar vetëm kundër enverogjës, duke këshilluar atë të mos postoj foton e ti. Kjo është edhe ndarja e dytë e madhe në Partinë Demokratike. Ndarja e tretë është në shoqëri dhe ka të bëjë me një pakicë enveristësh të vërtet, nga ata originalët që më shkruajnë. Të të vit turp që krahason shokun e enver me atë legend. Këta I mirë kuptoj, por janë shumë pak. Në raport me enveristët e rinj të Saliut, raport me ata që, siç u tha ambasadorja, janë gati të hanë barë për shkak të ti. Ata janë të vetmit enveristë të vërtet që I kanë mbetur këtij vendi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.